chiuso dietro di lui. Zoti kryeministri do ta rrëzoni kodin, dekretin e presidentit Meta për kodin apo do prisni Venecia? Do të votojmë sa më shpejt kur caktohet seanca e votimit pas një ndryshim pik dhe presi. Në këtë kohë që ka pasur një kërkesë nga deputeti Rodina Ajdari për mbledhjen në një fshirë politik përsëri? Pas një ndryshim pik dhe presi, do votojmë kodin, si që është votuar nga parlamenti me një shumicë që është kuptim plot dhe askush nuk mund vëri në diskutim vullnetin e parlamentit për asnjë arsye aq më pak Ilir Meda.